Pa kanë këpuca tua, nuk di, ade, nuk di. Po s'munësh. Mu m'hidhët ka njëherë, mi shkryt poezi këtë ne marketeve që shesin, adin produkte, a i kini një televizion që dalin, Vipa Chipsi, 2,25 €. Drrrr, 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 cent. Aden, ose mi au majt në i kërës, që shumë i le dhu që to se nga kanë lodh, ose mi au shkryt o poezi për produkte, dy gjysh, a më dënë se. Ma interesant me bu. Qka kujtoni, për jetës juj, senet ma që sharake që ju ka ndodhë, s'ka lidhja në familje, në shkolla, në fakulteta, me shoqnia. Qa keni ndo sot me neve, po për ne qa keni ndo për historjeve, mi të regu për neve. Po që për janisi une, mas pari vesh, sincerisht me nej që generata jonë, jena të hajgareve momentale dhe të mimës, ma shumë të referenca, vesa që jena të nxarive që sharake. Kur po thu generata jonë? 2000 e knej. Kjo është me klim, që thonë kjerët me klim për 2000-shit. Po, apëshe, 2000 e knej. Amë jo, sincerisht, se për shambull, mjë të regu të ashune për tiktokera që i këshyri dhe po nga të kesh me ta, sincerisht, më në të më duk banale, adin që është kesh njëre, ma shumë është e situatës, e momentit. Për njësë, më përdu mi ka zot dy njëre, njëna, për një dy atë jenë të vërtet, ashtu që në gjysë më Barcoreta, gjysë njëre që sharake. Po, për mene, asë njëra asë më ka dohë mu, për ndryshe. A? Edhe isha, qëre, unë i pikalzoj, edhe ju pretendoni që bjo keshë shumë edhe nësë ju keshë, ta. Bënë një gati. Po, bënë një gati. Tash, për mene, pikalzoj dyat, e para është një fmi e vogël, ka shku në katon për kështu, për mene, mas një kohë shumë gjatë të dajt, edhe tash, ka dalë me lujtë, si fmija krej që shka ndalë me lujtë, edhe Janis mu e rësu dhe fëmija nuk thejet. Edhe ta është familja, adin Janisin pak mu bu marak, adin së është katon që nuk e nje, dhe fëmija e qytetit për një mejën pak se për një vim për një botit tjetër nuk e njojnë të fërë katonin dhe Janis mu stresu edhe qka bojnë, ta e ka një gjami ofër. Edhe ta është shkojnë të gjami e adin edhe i thojnë hoqës a mund është me thirë në minare filon fëmijë. Ha, si e zonin që e thirë, që një. Po, me dole, adin me thojnë e të vjanë në shpe. Edhe ta është ka ndodhë këj fëmija, urinon e tesha se thëtë për më thirë Allahu ko me dekë. Prit, prit se ka alo, më dojnë. E ka një amrën e vetë gjinojnë ka thëtë për më thirë Allahu. Ne isha pak në dyshema me thonë që ta jo kryesisht për shkak mujtë Ramazan, për përhaj bërami. Edhe dyta, po ashtu i sëri e vërtet. Ta shu e dini që në familje shqiptare, kështu vlazëria, vlazët mutra me zvete, ka një love and hate relationship, thona na trit, kështu një urejt edhe dashuria, adin kështu sa duni, sa pëllani, sa buni kërsh, sa duni mas shumë ti, kur vjen hala ma dhe duni te për shumë, kush këna jo buni kërsh, e me radhe, me radhe. Edhe unë e kam vesh një vlo, ma rujtë zoti, vesh një vlo. Edhe, po mene, që ata vish për lidhi, kur përthom për që sa më ngujdo vesh raport që kam me vlo në temë. Edhe ta shëllojnë që shëtë dy vlaznit të tjerë, nuk është në gjare jam, dy vlaznit të tjerë. Bon, kërsh, është në me zvete, arduen. Edhe njën jetën në Gjermani, tjetër jetën në Kosovë. Edhe ta shkën Gjermani vjen edhe e marë babën e vetë për me qënë Gjermani, pak me pa qështë qytetet të tjera e të tjera. Edhe shkojnë në Gjermani këta, kjo adin ishe vërdal dhe gjana, i bojnë për shtypje, thë qysh Gjerman, kështu e Gjerman, kështu e tjera, tjera, dhe ta është një ditë vesh dalin me jetë në sheshin kryesor. Edhe është, më thonë, këtë djali bash me babën e vetë. Edhe ta është tu e jetë rrugës e shojnë një qift homoseksual të uputh. Edhe këthejt këtë baba e vetë, ja bënd djali vetë, e djali jam, qështu duhet vlau. Jo në foqe, po ngujë. Ti bëj selam vllahut me që thalë babës në anës gjithë.